file duke shpresuar se do t'ju marrin mbrapsht, diçka e së kaluarës. Me kryeministrin Berisha dhe Partinë Demokratike, ne kemi ulur çmimet e telefonisë me 75%. Ne e dim që kemi akoma punë për të bërë dhe ne do t'i realizojmë ato. Së bashku, përpara, me Partinë Demokratike në 23 qershor.